Der Habe? Der Habe? Ja. Habe. Ja. Habe das. Gesundheitslinie. Baba Jesse, the rat. She put barba kya? Gëzuar vitin e ri 2024. Ju pëlqyen dhuratat? Po. Ë? Po. Na mësoni ke kopshti dhe ke shkolla tash? Po. Bravo. Për çfarë foni shpejt dy motra tash ti shikoj unë? Shpejt. Gëzuar. Gëzuar.